كوين يوتيوبر كوين جيمر امير سرت من جيم كوست تي في اون يوم اتسي كيو اشت حمزة ينا شتو شو شو كمثون شو شو بوتا تشانيل ان تي كيني كومنتو سي شو شو شيني نون شيني نيزت دو كومنت اتا شكا دوم بونه نوك دوم بيو ورسو استنيونين اون ويش كمثون بو دوم يو تشيل يو تشانيل ويش دوم يو تشيل تشانيل الا سومو بو تشانيل يوت تونه ابو كوبتاني بو رينشش بابا يينه Nuk po du me thonë mi jep dikujna nish, dysh, tresh, etinelte, po veç po du me ta qelë qanelin, qanel temin, mu pa qanel jëtë, si që shkom thonë, se du me hi në qanel tondin, që shepate qanelin ti, edhe veç du me hi edhe u kry. Ky... Ti qelin pak qëto qanel, ha? Qëto... Këto e qelim. Hamzin e kom këtu për ndim, Nëse në një e qeli Qëko kjo hane Që është që? Full dona me qel Mos me dalë tona Jo se ki qel, jo e ki qel Që ku i kini, une pi u qel juve Qanelat edhe krejt rem Pi u hi pe qeli edhe pe msheli Pe qeli edhe pe msheli A e qelim qëto? Ku shkoj kjo? E që kjo e për gjithë të? Po Me këta loj Po Qërë sa qanel, ej, ku, ku? Ej, ju, këti të bera më rejeni, ej Igor Kej, meti, unë një, unë 4 vinë Hadë për qëri me dhe një 2 Një A s'ko mo, a? S'po mo Të di Piqelim qëtu e nëmbe të prizreni Ade Vidos Ko, kemi Nuk ka vlerësime qëtu Veç Piqeli, Edison Maloku Veç Piqeli, ja Adrian Veç du Piqeli Ku jeri i shumë? Ku jen? Ku jeri ti? Ku jen jo? A jeni mirë? Mirë te Ta këqyrim ta qesim që ta qështu që ati ndi Ndi gjuse Lëra Shqip Edhe ja u përmend janin Mal Minecraft Pro Gaming All Albion Kos Gaming MCPE Ideas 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 Albania Gaming It's Reason Iri TV Kion Kion Andrit Suleimani E brava Andrit Kosova Plays TV Kosova Game TV Kosova Tricky Channel Tricky Gaming TV Simba Alboz Kos Gaming TV Avnor Avnor Për është live Live është Për Black Ops Ishe mbret Bravo Adi TV A që kjo Adi qëllur me tja? Jo me Tjetri Donat Ibrahimi Red Lightning Red Lightning Gjakova Games TV Albaniator Ky Nese ju kujtohet giveaway i pari Që e kumbo me ato CD-jat Ky e ka fitu të une ato UFC-n Hamza Për PlayStation 4 shajtin Ja ku haro Ki haro a? Po Për shpejt po haro ishë E ka herë të Lindy Plays Roni Gaming Shqipuna TV Mimi i Fivi Yeah Eagle Gamers Gjakova Gaming TV Qëtu e nëmbet? Dhe prizrin Une veç është duqat du mi u lidzu Erë Mdoë këtë se i Bass Crafter hade Bass Crafter Po mu e dhe mi u lidzu edhe që është duqat Po po du mi a u qelë qanelin me po Nese më tërhek Dhe i shka veç me këqyrë që është Po du mi a u qelë Kuj s'paska Shkojmë Veç pi qeli rend kështu Kjo si shootout ton me pju bëj Ju mi u lidzu po shootout E qeli qanelin e juj Edhe Qka Hamza? E qelim qanelin edhe qka?
Edhe Akshirin. Edhe ja Akshirin. U, PewDiePie. PewDiePie. Oh. Ate për qenë PewDiePie këto, me njerë këta së në beqenë. Që PewDiePie i pari, veç një me një kësup, iko, veç me një kësup. Unë e ju di për ju e fajmderi tonëve që po më këshyrni edhe krejt. Edhe unë e po du më ju bo tonëve që shtu që ka vejtë si gjeni. Ka vejtë. Mes që ka vejtë si shok. Edhe Tony Plays. Edhe që tu po nolim të NS Game që shtu që. Po s'ko mu? Mi ka sa dush. A e shka përst? Kë... A kynë në futbol? Kynë në kësine lënë? FIFA po. 5 metë o kjo? Ku në telefon, a? Po, telefon. Buzzcrafter HD! Lenda Liu! Qko kjo? Qko dërë tja për mendë mërëmi? Shutter Experience. Blerëm kjo. Qërë që ku pas ka qitë subscribe të une, fan derit shumë. Kickerball Team Shqip. Kickerball Team Shqip. Shqip Tutorial. Ship Gaming. Bumbica apo petarde? Bumbica apo petarde? Bumbica ose petarde në shpe? Qka e tu bo mërvati? Mështine me këqyr. Qka? Spokale ta? Qka, qka? Iki, prit. Ulka. Kuku! Që shë pati? Cos Game? Shqipmaps TV Gashi. Kjo, veç mi u tregu juve që si u komunizuem, atë kështu po ju më hije dhe te ju në qanela. Që, Dream League edhe kjo. Duheni me dit. Minecraft RAD? Minecraft RAD. Space Simulator, Shqip. All Gamer. Rao veci gaming videos. A kjo i mira? Didrigon. Kjo shko Shqip gaming. Ej, ej! Sir gamer Shqip. Ere mu. Edhe mundësisht në komente. Në cilën minut jeni ju, shkrujeni. Ma një intro. Edi Besi Khalifa. Gamer Shqip. Loni, qka po kjo? Tap tap to fail reaction. A përsa që është mështin t'i kush me këqyrë? E, e ke pak qatë frizurë. Jepja meci ta? Po, e pa. Rjeti sot po më skadon. Mirë, Loni. Live se e me nga përskaj. Ndalja pak zonin ti Loni kur fol muzikës. The Your Place. Dear player. Friedrich Soccer player. The Games TV. The Games, Alban Games. Video Fox. Video Fox. Epic Parkour Part. Part 2, hajde të këshirim, dikush mundet me mështi që shtu që? Po po, kjo për një me që është, së është për një me vëllë. Po së kjo, ajnë. Ku bëdin? Po nështë së është. Nështë është. Po kjo zinë është me bo. Pare, po shkojmë, kuku qyqe koma. Shqip Doni Tony Plays NS. Tash juve që ket deri qëtu. Tash kena halo me shku. Kës ash. Kës pas ka NS gosh, NS gaming kena. Luni, po a ket që kë NS-i? Apo i fundi. Kë Hector Plays Hector. Gjilani TV. Vesh që Gjilani Two Brothers. Unë e piqeri që shdo që se i kini me TV Two Brothers. Two Brothers. E qelem qëto mërë vlo? Po. Ha? Po. Po po. Jo ka shku në pet. E më shku e pet mëre. E me qëri po. Pet. me qëri pet mëre. Me qëri speci. Hadë të qërim ty qëfar. Mas që unë e spec qëfar e ki me dalë ti. Cëri, cëri, cëri. Ha? A do në me qërë qëfar e ku me dalë ky? Cëri, cëri, cëri. Që më ka shku me si barazim me speci. Tash dana, ah, tash e hongre ti, ah. E hongre specin. Erigon, unë e hajt Erigon. Ky pas ka 0. Po shkojmë.
А чели амор што? Jo. Но што ти кога не чели кад дуера чека еро. Po, këta ke qelë, ke Jo qelë, more. po, ke qelë pak më pare. Që... Po e pat, jo, kjo veni suba i tjetëri pat njëjtën foto. Veç pi qeli une. Pi u qeli tonëve, mos me thonë tonë, jo, mu nuk më ka qelë. Po qaj me spec ku me hungëra. Po, unë e të matjem. Me, Erikon, da. Erikon. Pare dhe qka Prit, Erikon prit, prit, shumë. prit, shuj. Ha, qa ku është? Kush o kjo? Që ku është, me ci? Kush? Qaja, përshen ajo era ti nëllë. Ate dhe shuj, mira. A do me të qitë dhe ty që tu? O shku Filoj o direkti? fisha. Flori. Ej. Doni shumë më thonë falem deri që pjo qeli që anjena. Edhe një u këshyru. Edhe unë e juve ju thomë shumë falem deri që po komentoni. Po veç në qëtë video jeni që pri gjumit tonë. Si në fillim a. Pse si në që. Gjethë që shtu që. E Bol, bo. edhe shito këtu jena. Po. Hadi edhe shito te Alba Gaming. Shkoj Te tash. gjy. Bubu Gaming. Hector Place. Ha, Gjilani po. TV. Mas kësaj. Two Brothers. Katriov. Erion Goshi. Kurgjus Paske. Gaming TV. Dreni Gaming. Qa, që kjo është taj Që kjo, ha? me që speci. Që kjo, ha? Aha. E mërë ti. He kja subin. Lart. Ma një Ma një intro. A do mi apo intro? Hajde. Ja. Ahe. Nardi Maps. My first intro. Qa është të me rolin, ha? Bravo. Po. Gamership. Prizreni Gaming Oe. At Gaming Minecraft Livestream Chicago Screen Medos Gamership Mic Mic Channel! Channel Alendema Alendema Diartnika Bravo Programming Pro Gaming Studio Studio HD HD Hamza PR HCD Gameplay Ah! Tak shirin para nise U Koka aktiv ky bravo Pass Jo katësh po të hapi. Panic. O, dhe ki mirë. Ju qelem qanella që tu qenë në video. Marë klipe. Lëshin. Parë më dhëmë në nalë marë Kana klipe. lëshin. E, smush, hajtë të geberes, Pixel, hajtë shike, haj Hitler! Pixel Gun 3D Haj Hitler, hello të jem, unë Ai jom. Ai Kush çike. jetë ti? Ai Look çike the channel, qëre une, pak like it, pak krejt mi ka po like, fan deri ta o zamrën. Ta hazem. Pokémon, çiki Pokémon. Çaj Oj çaj, pak më parë ke çaj çaj. Shoj bre, mo, shoj. Skipi me svoju. Shoj, shoj, kush është më i famshëm? Kush është më i famshëm? Hamza. Prit. Oh, UFC po luaj kanë telefon. Oh yeah. Snow River. Bravo, Florian. Alba Alba Game. Gaming. Oh, ulodha, ulodha ti. Shkojmë pet edhe me i tur, shpejt e shpejt. Ta krym që të Video. video Kjo së është juve që s'pju qeli Prit Hajde Ba që ki lyp Hajde edhe ty mba se s'ki kur gjo iq Vi që qelim edhe ju mshelim Mos bo të na amet si s'ma ki qelemnin Se vi aty ku jetë ta ngrej veshin Apo nin Aha. Ose e qoj Hamzen me kalash Qish më A me ka mo kalash? komente mor vla? Ku? Oh, shumë Po Ke gabu me si që i ke thyme, i ke kalzu Besëm se kene më kom gabu, a? E sa, sa komente? Gati një mion Nese e ka përcej dikon Rasisht s'kom qka me bua, e bona që Po e bona Leon, kjo e kina kësherë kësa Kon Leon, kjo që kja, kja kjo i qelëm Jo, su kon A cili kja i Dion, a që shëpa Dion Që kjo qanë e Leota? King Cë Herë Shkojmë King Kyra
shkojmë kështu shpejt. Nuk ka vlerësime, veç të qeli. Ju qeli tonve. Kom pun, ma usi. Veç gishtat janë nisen me mbo kështu. Edhe qëto, edhe bol. Jo, mund është halo. Ja, ja. To në vazhdojmë. Gamer TV, që o kjo mëre? Alpin Gaming. Ju ton, me lojna, asë një unë me një diqka vlogs, ose diqka me mdojnë. Komentoj vlog. Për pas që ti ili TV-a që shkjaj. Cili? Një unë që ke pat veç vloga. Veç një video, oke? Okay? Andrew Sam, ja. Ili TV-a zjoj. Edhe një unë... Qa? Edhe një unë i kome pas. A e dini ju që të bottle challenge po. Hamza me të parën herë e ka... E ka e ki bërë... Se e ka marë për të parën herë e ka pa gjujta. Fita Gamer. Ku jeni ju që s'po komentoni ju që Pjuqeri Channelat s'po komentoni gjdo video. As like, as po bani. Që? Që ka u bo kështu? Zdu mi ju lutë mo, për kur gjo heq. Drenica vlog. Që s'pikon të nëmri? Lion. A Lion, a? Lion, Lion. Kingem. Rinor. No shtaj ko jemi një Lion. Lion. Blazit kod. Eko Gaming. E që kjo? Shkojmë tash ku jena mbet të joni. Qërë alo që është si ngulli sytë alo ngulli. Piqeli me dhe që të turë që është që? Shkojmë. MC Loti, MC Loti. Ha, që a kjo kështu? Ha? Së di. E minë tënë. E ka njeri. A edhe një 2-3. Qështu që? Qështu që? Qështu që Wolf Gaming. Po t'jekin syt? Jo. S'po t'jekin, a? Sa nije? Game. Shkojmë. Ton ket video. Veç t'u qelë qanela. Komente t'u qelë qanela. Qëto? Edhe qëto. Shkojmë tash kështu. Lidzo. Lidzo. Play. Oberia Gaming TV. Ha? Kë? Gameship TV. Gameship. Gameship. Besart. Brilion. Gaming Kosova. Çka kjo? Çka? Qka kjo? E ndret. A. Luaj. Luaj Shqip. Shkojmë. Plugin. Uploads. Florian. How to. Gaming is not crime. Best Game TV. Këta 5 Shqip. Arritja e qëllimi. Qar arritja e qëllimi? Koko. Spo shë. Shkojmë Yon Gaming TV një. Këto pe hekim. Prishtina Kos TV. Weeu! MC Loti. Ah, Hamza, ah. Ku? Po kjo është edhe fore. Kde? Te zedi aty nuk i... Ha? Po do në me botë në në ti njo. Këto ram... Qështu që u qeli juve... Veq e kena qështu t'ja u qelë qanelat, mos botën ajo, s'ma kiri dzujem njëse u lodha mo, po veq pja u qelë qanelat, një reklam pja u bëj, tonve, krejt qanelat e ju i komente që i kini kanë mu qelë që t'u qe, veq i kësa po mi kësi i di. Po dhe. Krejt, nuk kom me mbet as të një pa u qelë.
Кемки во веб, ја пкен дежу се, о мај гад. Шипе гейминг, Косова гейминг, ти ви. Ти ви, а улёда што дона чита чита. По. А си та хека. Еле, че што че, шкој ме... Ху! Мамер мен ја си укапел чучки видео, мосрам ме пошер лайк, комент, мен јерен баси сај видео с хин. Видео ја тетар прв ни оръжис важдими чанела ведю и мечеля. Оче што хамза? По. Фан дерет шум че екшире чет видео. Не се донеме по видео, нека люмо шуме сешт кликоник ту. Не се донеме на по суб кликони на јонин прилогове. Унету ме посају капелчучки о видео, прекини лайк, а да понеди шер. Шием.